Thimi, natyrisht ne do të kemi lidhje gjatë gjithë ditës së nesërme me ty. Unë jam shumë kurioze, nuk mundem dot ajo kollare me atë sy ç'është. Okay. Është një kollare, ti e di shumë mirë. Dhe gjithë stafi ju. E di që unë pëlqej shumë kollar. Dhe kam parë për gjithë time. Ose dhe jem të... Ta di dhe gjo, se ajo kollarja me sy bëri që të të hanë me sy dhe kemi një probleme audion. Kështu që ditët e nesërme, vish diçka që mos vjesh kaj shumë në sy. Më kupton? Në mënyrë që të kemi një raportim korekt, sepse me audion kemi probleme. Unë përshëndes, shumë faleminderit Thimi Samarxhiun në këtë lidhje të drejtpërdrejtë nga 500 Albania.